Buxheti i shtetit ka rëkëtuar 1.5 miliard lek nga taksa e rendës minerale në eksportet e gjysmës së parë të vitit, duke shënuar rënje në raport me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Sipas të dhënave zyrtare nga Ministria e Financave dhe Ekonomisë, në raport me janar-qershorin e vitit kaluar, të ardhët nga renta minerare ranë në 34% duke bërë që në buxhet të mblidhej 785 milion lek, më pak si 6 mujor i parë i vitit kaluar. Të ardhurat kanë pësuar rënje dhe me parashikimet e qeverisë, duke qenë se përbën realizim me masën 63.2%, kundrejt planit apo thënë ndryshe, 36.8% më pak. Kjo ulje të ardhurave duket se reflekton uljen e çmimit të naftës në tregjet ndërkombëtare. Kjo pasi kompanit paguajnë në shtet rentën minerale që për llogaritën mbi vlerën e tatueshme të ardhurave nga aktiviteti i nxjerrjes. Për kromin, bakrin dhe hekrin nikel, ajo është në masën 6%, ndërsa për mineralet e tjera varion nga 4% deri në 10%. Ndërkohë që sa i takon hidrokarbureve, renta minerale llogaritet duke aplikuar një nom prej 10% të vlerës së tregut të hidrokarbureve naftë dhe gaz të nxjerra në territorin e Republikës së Shqipërisë. Të dhënat e fundit të disponueshme nga Agjencia Kombëtare e Burimeve Natyrore, që i përkasin vitit 2019, tregojnë se nga vendi ynë u eksportuan rreth 631.000 ton naftë, ndërkohë që prodhimi në këtë vit ishte mbi 1 milion ton. Sasia më e madhe e naftës është eksportuar në vitin 2013 dhe 2014, duke arritur në mbi 1 milion ton në vit. Forca speciale Renea kanë ekzekutuar Amiz Muçollarin mëngjesin e kësaj të shtune pasi ky i fundit tentoi të vriste gruan dhe djalin e tij. Në njoftimin zyrtar të policisë bëhet me dije se forcat Renea kanë bërë negociata për 8 orë me viktimën, por ai ka refuzuar të dorëzohet madje duke hapur zjarr ndaj forcave speciale. Gjarja ndodhi në fshatin Qesarak të Maliqit në banesën e shtetasit Amiz Muçollari, i cili mbrëmjen e së premtes plagosi me thik bashkëshorten dhe djalin e tij, konkretisht Pëllumbesha dhe Kamber Muçollarin. Shtetasi Ramiz Muçollari pas plagosit së dyfisht u mbyll në banesë dhe nuk ju përgjigj thirrjes së policisë vendore për t'u dorëzuar, por ka qelluar me mitraloz të lehtë në drejtim të tyre. Forca speciale Renea kanë mundur të hyjnë deri në katin e dytë të banesës së shtetasit Ramiz Muçollari, i cili ishte ngjitur në papafingon e banesës dhe ka hapur zjarr në drejtim të tyre. Forcat Renea në zbatim të plot të procedurave standarde janë kundër përgjigjur me zjarr dhe për rreth një orë ka vijuar ky shkëmbim i zjarrit. Si paso e kësaj, 62 vjeçari ka humbur jetën, bën me dije policia. Shtetasi Ramiz Muçollari vuante nga probleme të shëndetit mendor dhe gjatë ditës së premte ka qenë për vizitë me familjarët në spitalin psikiatrik, por nuk është truar në spital dhe në mbrëmje kur janë kthyer në banesë, ka nisur konfliktin me familjarët. Presidenti ultranacionalist i Republikës Srpska, entiteti serb në Bosnjë-Hercegovin, Milorad Dodik, i ka fajsuar Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimin Evropian dhe Britaninë e Madhe për akt akuzën që zyra prokurorit të BE-s ngriti ndaj tij, si dhe ndaj drejtorit të gazetës zyrtare RS Miloš Lukić. Nën akuzën për veprën penale për mos zbatimin e vendimeve të përfarësuesit të lartë në Bosnjë-Hercegovin, ku mund të dënohen deri në 5 vite burgim. Dodik nuk e komentoi personalisht akt akuzën e premte, por zyra e tij pretendoi se ajo ishte krijimi i ambasadës amerikane në Sarajev dhe drejtpërdrejti ambasadorit Michelle Murphy, si dhe Britanisë së Madhe dhe BE-s, madje sipas tyre qëllimi vetëm i akt akuzës është të anulojë institucionet e RS-s të zgjedhura me vullnetin e popullit në zgjedhjet demokratike. Përveç kësaj, zyra e Dodik potencoi se populli i krijoi RS-n në gjakun e tij, ndaj nuk të të lejoja skëndja heq atë. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky shkarkoi zyrtar përgjegjës për rekrutimin ushtarak në çdo rajon të vendit, duke përmendur akuza për korrupsion dhe tradhti. Sistemi ushtarak duhet të drejtohet nga njerëz që e dinë saktësisht se çfarë është lufta, dhe pse cinizmi rrëshfeti në një kohë lufte është tradhti e lartë. Në vend të kësaj, ushtarët që kanë kaluar në vijën e parë të frontit ose që nuk mund të jenë në gjendje të luftojnë për shkak të problemeve të shkaktuara nga lufta, mund të besohet ky sistem rekrutimi. Kiev ka rekrutuar ukrainasit për batalion e sulmi, për kundër sulmin e tinde e forcave ruse për të rimarë teritorin e kontroluar nga trupat e Moskës. Masa pasqyron përpjekjet e Ukrainës për të shtypur korrupsionin si pjesë e reformave gjithëpërfshirëse të kërkuara nga institucionet perëndimore si Bashkimi Evropian, të cilët Ukraina shpreson të bashkohet. Ministri i Brendshëm Taulian Balla ka reaguar pas ekzekutimit të 62 vjeçarit Ramiz Muçollari nga forca speciale Renea mëngjesin e së shtunës në banesën e tij në fshatin Qesarak të Maliqit. Balla shkruan se forcat Renea dhe policia e Korçës kryen detyrën me përgjegjësi të lartë. Ai shtoi se strënjosja e dhunës ndaj grave dhe dhunës në familje është një detyrë kryesore e policisë së shtetit në bashkëpunim me institucionet e tjera ligjzbatuese dhe me komunitetin.
Mirënjohje forcave Renea dhe atyre të drejtorisë vendore të policisë Korç për kryerjen e detyrës me përgjegjësi të lartë gjatë gjithë natës së mbrëmshme deri sot në mëngjes në Maliq, edhe në kushte të kërcënimit për jetën, sepse thirrjeve të policisë së shtetit, shtetasi që kërkoi të ndalojë ju kundërvumë përdorimin e armës ndaj policisë. Në këto rrethana përcaktimet ligjore janë të qarta dhe policia e shtetit zbatoi ligjin. Forcat e policisë kishin mbajtur prej më shumë se 8 orësh rrethuar banesën e viktimës në fshatin Qesarak pasi kujfundit. Mbrëmjen e së premtes plagosi me thik bashkëshorten dhe djalin e tij. Pëllumbesha e ka mbyrë muçollari. Autori nuk pranoi të dorëzohej, madje hapi zjarr ndaj forcave Renea dhe gjatë shkëmbimit të zjarrit ai mbeti i vrarë. A është Shqipëria rivale Italisë? Është ky titulli i artikullit së gazetës italiane Corriere Romagna, e cila bën një krahasim mes paketave turistike që ofrojnë të dyja vendet. Prej disa ditësh, Shqipëria ka përfshirë titujet të gjithë mediave italiane, ndërsa po përballet me një bum turistësh, e veçanërisht nga ata italian, që kanë zgjedhur brigjet në anën tjetër të Adriatikut për të pushuar, thuhet në artikullin që nxjerr në pas çmimet e lira, si një nga arsyet e këtij fluksi. Për operatorët turistik të Emilia Romagna, thonë se bizneset në Shqipëri janë më të favorizuara pasi përballen me taksa shumë të ulta krahasuar me ato italiane. Dhe kjo gjë ndikon që ata të ofrojnë paketa shumë të mira për turistët. Një nga tur operatorët e kësaj zone thekson se Italia ka të pamundur të rivalizojë me Shqipërinë sa i takon çmimeve, ndonëse mund të ofrojë shërbime shumë cilësore. Por pavarësisht kësaj alternative, ai shtojnë me thesë italianët dhe jo vetëm, po zgjedhin gjithnjë më shumë destinacione me çmime të lira, siç është Bregdeti Shqiptar. Ministri për Komunitet dhe Kthim, Nena Tërashi, në një intervistë për RTK2-shin, ka thënë se qeveria e udhëhequr nga Albin Kurti është stabile, dhe si kupton veprimet e kreut të ekzekutivit kosovar në veri, dhe marrëdhëniet me vendet e Perëndimit, të cilat kanë qenë të ashpra me Prishtinën për situatën e krijuar në veri, pasi që ai vlerëson se i njëjti po mbron interesat e Kosovës. Unë e di që kryeministri po përpiqet të bëjë gjëra të mira dhe sinqerisht besoj se ai u amëndon të mirën serbëve me strategjia fatgjat, Tërashi. Sa i përket nismës së qeverisë së Kosovës për t'i shkarkuar kryetarët e katër komunave veriore, Leposavi, Zupin Potok, Zveçan dhe Mitrovicë të Veriut, përmes peticionit, sipas Rashiqit, ligjërisht është i vetmi propozim konkret, por ai beson se rruga më e mirë do të ishte që kryetarët të japin dorëheqje. Nëse po kërkoni një mënyrë për të hapur hapësirën për zgjedhjet e reja sipas ligjit aktual, kjo është mënyra e vetme në këtë rast, tha Rashiq, duke shtuar se dorëheqjet do të ishin zgjedhja më e mirë e mundshme. Sepse do të jepnin dinamik nga pikpamja e vlerave demokratike dhe forcimit të pluralizmit, zgjedhjet e reja në veri, në vlerësimin e Rashiqit, hapin mundësi për opsione të reja politike në veri të Kosovës. Kjo mund të jetë një mënyrë për të krijuar një iniciativë të re që do të përfshihet në procese normale ligjore dhe do të merrte pjesë në zgjedhjet e reja, theksoi ai. Kreu i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradina e ka reaguar pas deklaratave të kryeministit Albin Kurti në Maqedoninë e Veriut, lidhur me ndërtimin e rrugës Tetov-Prizren, ku kërkoi që punimet të nisin sa më shpejt dhe tha se vonesat janë të paarsyeshme. Pas kësaj deklarate, Haradina u bëri thirrje shqiptarëve të Maqedonisë së Veriut që të mos i besojnë Kurtit, për të tha se i ka bllokuar të gjitha rrugët e projektit në Kosovë, përfshirë edhe rrugën e Plavës, raporton Express. Haradina ka thënë se Kurti tentoi njëjtë edhe në Shqipëri, por që nuk i besuan dhe e përzuan. Mos i besoni mashtruesit Albin Kurti, në Kosovë i ka bllokuar të gjitha rrugët e projektet, përfshirë edhe në rrugën e Plavës, pasi nuk mundi gënjejmë kosovarët, pas ka artë ju mashtroi ju për rrugën Tetov-Prizren, edhe në Shqipëri të në të njëjtë, por nuk i besuan dhe e përzun, as ju mos bini prej mashtrimeve të ti, ka shkruar Haradinaj. Qeveria Kosovës në periudhën e ardhshme do të duhet i anulon të vendimin për ndalimin e importit të madhrave të prodhuar në Serbi, por pret që dhe Bashkimi Evropian t'i anuloj masat ndëshkuese ndaj Prishtinës, thot Ministri për Komunitet dhe Kthim Nenad Rashiq. Si që shpjegon ai anulimin e vendit për ndalimin e importit të madhrave serbe, ja kanë kërkuar Kryeministri të Kosovës Albin Kurti, përveç ti edhe disa diplomat ndërkombëtar. Sipas Rashiqit, përgjigjja e Kurtit ka qenë se ai si kryeministër dëshiron shtensionimin e plot, por që Bashkimi Evropian duhet të tregojë një farë mirëkuptimi. Është një nga hapat e parë që do të ndjekim, se ato të përfshihet së bashku në paket heqja ndalimit të importit të madhrave nga Serbia dhe masat e BE-s ndaj Kosovës, nuk mund t'ju them tani, por është e sigurt gjëja e parë që do të jetë në agjendën tonë, thot Rashiq. Megjithatë, ai nuk specifikoi datën e sakt apo në çfarë afati kohor duhet të merren këto vendime. Kryeministri Albin Kurti gjatë vizitës së tij në dy komunat shqiptare të Maqedonisë së Veriut, Tetov e Çair, ka folur kryesisht për projektet infrastrukturore që do t'i lidhin Tetovën e Prizrenin. Për këtë rrugë, Kurti bëri thirrje që të intensifikohen punimet, por ai dha edhe disa mesazhe politike para tetovarëve në mbrëmjen gjatë një tubimi ku kryeministri kosovar mbajti një fjalim. Kurti atje tha se Maqedonia e Veriut duhet të jetë larg Serbisë e më afër Kosovës.
Alianca Veri Atlantike, NATO-ja, Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Mbretëria e Bashkuar janë platforma vlerore e cila na sjell mbrojtje sigurisë, sidomos në këtë kohë kur imperializimi rus e riktheu luftën në kontinentin tonë evropian. Maqedonia e Veriut sa më afër Kosovës, Shqipërisë dhe Bullgarisë e sa më larg Serbisë, e cila nuk po distancohet as nga Miloševiqi e as nga Putin. Aq më afër ajo, aq më afër Maqedonia e Veriut do të jetë antarësimi në Bashkimin Evropian dhe aq më i sigurt do të jetë rajoni ynë i Ballkanit. E për këtë ne duhet të ndihmojmë dhe duhet të përkrajmë Maqedoninë e Veriut, tha Kurti. Deklarata e deputetit holandez të Parlamentit Evropian në rutën i cili tha se vendet e Ballkanit Perëndimor duhet të marrin tre hapa të shpejtë të vështirë, kanë gjetur reagime të mëdha brenda dhe jashtë vendit. Ai është shprehur se duhet lënë anash mendësitë të mos përgjigjurit, qartësi ndaj marrëveshjeve të kaluara, duhet të ketë koordinim si dhe duhet të jemi më të vendosur në atë se cila është rruga përpara. Duhet lënë anash vetë kënaqësinë dhe qasjen e butë dhe mendësinë e mos përgjigjurit qartësi ndaj marrëveshjeve të kaluara. E dyta duhet të ketë koordinim për dallim prej muajve të fundit. Që kemi parë dhe qëndrime të ndryshme sa i përket situatës mes Kosovës dhe Serbisë dhe ngjarjeve në Bosnjë-Hercegovinë. Së treti duhet jemi më të vendosur në atë se cila është rruga përpara. Kjo do të thotë se shtetet duhet të marrin vendime të vështira. Serbia duhet të marrë vendime të qarta për Europën në vend të miqësisë së ngrohtë me Rusinë e Presidentit Rus Vladimir Putin, por kjo nuk kupton që edhe politika në Bosnjë-Hercegovinë duhet të caktojnë prioritetet që janë të domosdoshme për integrimin në familjet europiane, kanë nënvizuar Rutan. Nga ana tjetër, analistët politikë duke komentuar këtë deklaratë konsiderojnë se Kosova dhe Serbia tashmë duhet të arrijnë marrëveshjen përfundimtare. Ish-kryeministri i Kosovës Ramush Radina i ka reaguar pas një fjalimi që kryeministri Albin Kurti ka mbajtur në Tetov. Kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës dhe deputeti i Kuvendit të Republikës së Kosovës Ramush Radina ka reaguar ndaj deklaratave të kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, të cilat ai i bëri në YouTube në Maqedoninë e Veriut. Radina i ka thënë se Kurti ka bllokuar të gjitha projektet që lidhin Kosovën me vendet shije. Mos i besoni mashtruesit Albin Kurti. Në Kosovë ka bllokuar të gjitha rrugët e projektet, përfshirë dhe rrugën e Plavës. Pasi nuk mund t'i gënjente më kosovarët, pas ka ardhë të ju mashtroj ju, për rrugën të Tov Prizren, edhe në Shqipëri të ndoj të njëjtë njëjtë, por nuk i besuan dhe e përzun. As ju mos bini prej e mashtrimeve të ti, ka shkruar ndër tira Radina në Facebook duke përgjigjur kështu kryeministrit Kurti. Zëdhënësi i BE-s Peter Sano dje në një konferencë për media duke folur për situatën mes Kosovës dhe Serbisë dhe për letrën që ka pranuar nga 56 parlamentar nga Europa dhe SBA me kërkesë që të sillen në mënyrë të barabartë si ndaj Kosovës ashtu edhe ndaj Serbisë. Tha se Kosova u ndëshkua për shkak se u solli në mënyrë jo evropiane. Ky kualifikim i Sanos fillimisht u sfidua nga një gazetare prezente në sallën e konferencave në Bruxelles, e cila e pyeti Sanon nëse të njëjtën sjellje ka edhe Serbia. Por kjo deklaratë e Sanos nxiti reagim me kritika në rrjetet sociale, që a i kuzojnë bejen për një anshmëri. Një e tilë së fundi erdi edhe nga deputeti Gjerman, Reinhard Bettikumfer, i cili thotë se ajo që Sano tha se është zëri shefit të ti Josep Borrell. Deputeti Gjerman madje kërkoj që Borrell për këto të japë një përgjegjësi para Parlamentit Evropian, çfarë do marrëzie që zëdhën si kryesor për punë të jashtme të bejes Shqipton, ajo është zëri zotërisë të ti. Dhe Josep Borrell duhet të mbahet përgjegjës nga Parlamenti Evropian për një politikë rejtësisht të dështuar, shumë të njashme dhe të padrejt, qeverin autoritare serbë që i përqafon dhe Kosovën që i kritikon, dhe sankcionet ka shkura i në Twitter. Politikani serb Aleksandar Jablanović ka fajsuar listën serbe se është përgjigjëse për problemet më të mëdha që janë shkaktuarve serbeve në Kosovë që nga viti 1999. A i ka folur dhe për komunikimin e funksionareve të vetëvendosjes në kryetarin e saj, Milan Radojčić, se çfarë konflikti ka pasur ai me të sepse u tërhoq nga zgjedhjet. Ka hedhur akuza dhe kundër LSS, edhe kundër VV-s, që po bëjnë pazare me interesat e qytetarëve dhe për privatizim të institucioneve. Ishin partnerët koalicion në dy qeveri, tashmë shohim se me gjitha akuzat që i bëjnë njëri tjetrit, ata bashkëpunojnë aktivisht për hir të interesave të tyre, që nuk kanë të bëjnë fare me interesat e qytetarëve. Kështu e ka nisur intervistën politikani serb Aleksandar Jablanović. Por kur fillon problemi në këtë bashkëpunim mes VV-s dhe LSS, sipas tij, problemi është se nuk është bashkëpunim brenda një institucioni siç është Parlamenti, por dëgjojmë se kanë qenë tregtia dhe pazari më i zakonshëm mes dy klaneve kriminale, që fshihen pas politikës, thot Jablanović. Kryetari i Kuvendit të Serbisë Vladimir Orlić ka thënë se letra e kryetarëve të komisioneve për punë të jashtme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Mbretërisë së Bashkuar, Gjermanisë dhe disa vende të tjera, dërguar kryet diplomatëve europiano-amerikan, ku i kërkohet një qasje më e ashpër dhe me vendosur ndaj presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić, është qartë si një lloj presioni ndaj Serbisë. Në shkruesit janë deputetë të shteteve që kanë më shumë se 6000 deputet, kështu që numri i përgjithshëm tregon se sa rëndësi duhet i kushtohet gjithë kësaj çështje.
Fakti që ata janë kryetar të disa komisioneve, ju tregon prafërsirë se si duhet të trajtohen dhe si, tha Orish për Agjencinë Serbe të Lajmeve. Përkundërse në shkruesit e asaj letrës janë politika me autoritet në vendet përkatëse, kreu i kuvendit serb u përpoqi ta minimizojë ndësinë e kësaj letre. Madje për këtë ai bëri edhe një analogji. Çfarë mendoni se do të ndodhte, për shembull, Spanja nëse Borko Stefanovic dhe Çuta Jovanovic, deputet opozitar serb, nga këtu dërgoi një letër ku kritikojnë kryeministin spanjoll dhe avokojnë për një Katalonië të pavarur, deklaroi ai, dhe shtoi se ata sigurisht nuk do të tronditeshin shumë. Bashkimi Evropian nuk do t'ja heq Kosovës aksionet dhe pas zvoglimit të numrit të policeve përreth komunave veriore. Sipas BE-s duan edhe hapa të tjerë për t'i hequr masa ndëshkuese, të cilat ju vendosën Kosovës pas tensionimit të situatës në veri, që nisin e maj, me futjen e kryetarëve të rinj shqiptar në katër komunat me shumicë serbe. Këto janë hapa në drejtim të duhur, por janë të nevojshme dhe hapa të tjerë. Kështu thonë edhe nga Bashkimi Evropian, kur pyetën lidhur me aksionet që janë vendosur Kosovës në fund të qershorit, për pa dëgjueshmëri, por që nuk u hoqën as kur qeveria pranoi marrëveshjen për të shtensionuar situatën në veri, sipas propozimeve të BE-s. Nga qeveria Kosovës, kryesisht nga kryenegociatori në dialogun teknik me Serbin, Besnik Bislimi, janë adresuar ankesat se BE-ja nuk po ja heq sanksionet Kosovës, për të cilat u tha se ishin të përkohshme. Zëdhënësi BE-s Peter Stano ka thënë se evropianët mirëpresin vendimin për tu hequr edhe 25% të policëve, ashtu siç parashihen në marrëveshjen për deeskalim, të cilën Kosova e pranoi me 10 korrik në Bratislavë. Kryetari i Këshillit Parlamentar për Kosovën në Serbi, Milovan Drecun, ka thënë se kryeministri Albin Kurti, pavarësisht kërkesave të BE-s, vetëm sa bën sikur po zbaton deeskalimin në veri. Masat shtrënguese që ka vendosur BE-ja, siç thot Drecun, nuk po japin rezultati pasi janë tullumbace për Prishtinën. A i theksoj gjithashtu se Kurti dëshiron të qlirot nga presidentit e BE-s, ndërsa nga ana tjetër ka frike në humbjes në mbështetjeve se zgjedhësve. Kurti ndërmori disa hapa, të cilat simulojnë deskalimin, a i dëshiron të qlirot nga presioni BE-s, për kjo është e qartë se është më pak rëndësishme nga mbështetja e trupës shqiptare, të zgjedhësve të cilë momentalisht ka dhe cila është më e madhe. Nëse do të pranojnë gjithçka që i kërkohet, më shumë mundësi do t'i bjerë nga pushteti, ka thënë Drecun. Ky i fundit shprehu besimin se pavarësisht lëvizjeve së Prishtinës, nuk mund të pritet të eskalim. Në vend që të tërheqë të gjithë efektivet e njësive speciale, ai tërheqë 25% aty ku është e pamundur të numërosh, edhe stacionin 100 metra larg godinave komunale, që mund të hyjnë sërish në to. Kurti nuk ka ndërmend të tërheqë policinë nga veriu i Kosovës, çka është kërkesë kyç serbe. Vazhdojmë të kemi arrestime dhe friksime dhe nuk e shikoj se si mund të shkohet drejt deeskalimit, ka përmbyllur deklaratën e tij Drecun. Është vrarë nga fortat Renea Ramiz Muçollari, 62 vjeçari nga Maliqi, i cili pasi plagosi gruan dhe djalin, hapi zjarrin e policisë dhe nuk pranoi të dorëzohej. Pas thirrjeve të vazhdueshme të policisë për t'u dorëzuar, viktima nuk ka pranuar dhe ka qëndruar i mbyllur në banesën e tij pas më shumë se një ore. Renea arriti që të futet në banesë, ndërsa autori dyshohet se fshihej në Papafingo. Disa minuta më vonë u konfirmua se fortat Renea e kanë ekzekutuar pasi ka mbërritur në Papafingo, ku ka pasur sërish një shkëmbim zjarri mes viktimës dhe forcave të policisë. Ndërkaq mësohet se policia kishte shkuar mbrëmjen e djeshme në banesën 62 vjeçarit, pasi kishte marrë informacion se burri kishte plagosur me mjet prerës në këmbë bashkëshortin e tij, Pëllumbesha Muçollari, 58 vjeç, dhe me mjet prerës në kokë djalin e tij, Kamber Muçollari, 27 vjeç. Ish-kryeministri i Kosovës Isa Mustafa ka thënë se as në horizontin 10 vjeçar nuk është marrëveshje përfundimtare mes Kosovës dhe Serbisë, dhe kjo sipas tij për shkak të papërgjegjësisë Albin Kurti, i cili e ka shndërruar Kosovën në problem të sigurisë. Sipas tij, kryeministri e futi dialogun në mekanizma sanksionesh. Isa Mustafa tha se edhe nëse Kurti dëshiron të jap dorëheqje e të mos i zbatojë marrëveshjet, këtë nuk do t'ia lejonte komuniteti ndërkombëtar. Nuk është fjala vetëm për masat e deskalimit të situatës në veri, por për përmbushjen e marrëveshjeve të cilat i ka pranuar Kurti në emër të Kosovës. Edhe nëse Kurti do të donte të jepte dorëheqjen dhe të mos i zbatonte marrëveshjet, këtë nuk do t'ia lejonte komuniteti ndërkombëtar, deklaroi Mustafa.